Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Kryeministri Bullgari kërkon sërish shkupit në miratimin e ndryshimeve kushtetuese. Nikolaj Denkov tha se për filluar negociatat me Bashkimin Evropian, Maqedonia e Veriut duhet të ndryshojë kushtetutën. Ata duhet ta bëjnë këtë sepse është në zemër të tash të quajturit kompromis evropian nga viti i kaluar, bazuar në propozimin francez, tha Denkov. Krahasaj kryeministri Bullgarisë tha se kompromisi evropian përmbante dispozita të tjera që duhet të ndiqen gjatë negociatave. Sipas tij, ato kanë të bëjnë kryesisht me mbrojtjen e të drejtave civile të personave me identitet bullgar. Megjithatë, nga Sofia zyrtare thuhet se nuk ka tërheqje për ndërtimin e korridoreve si dhe të rritjes së shkëmbimeve tregtare dhe kulturore mes dy vendeve. Rajoni. Kryeministri i Shqipërisë dërgon homologut kosovar 13 marrëveshjet e planifikuara për nënshkrim në mbledhjen anulluar mes dy qeverive më 13 qershor. Edi Rama përmes Ministrisë së Jashtme dorëzoi marrëveshjet e firmosura nga qeveria shqiptare. Kryeministri i Shqipërisë shpreson që me nënshkrimin e tyre të ketë një hap pozitiv nga Albin Kurti për ta pritur në takim Edi Ramën në Prishtinë. Miroslav Lajçak, i dërguari i Bashkimit Evropian për dialogun Kosov-Serbi, përfundon turin e takimeve në Prishtinë dhe Beograd dhe njofton se e ka ndihmuar në qartësimin e hapave të ardhshëm për shtensionim në situatës. Pas takimit me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić përmes rrjeteve sociale, Miroslav Lajçak tha se pati një bisedë të hapur dhe të sinqertë me presidentin serb mbi rrugën përpara, duke përfshirë nevojën për zgjedhjet e reja lokale me pjesëmarrje të serbëve të Kosovës, si dhe rikthimin në dialog. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. 5 vjet duhet të punojnë në Shqipëri studentët e mjekësisë përpara se të marrin diplomën për punësim jashtë vendit të tyre. Vendimi u mor në mbledhjen e fundit të Këshillit të Ministrave. Në përfundim të tij, ministri i Arsimit Evis Kushi sqaroi se duke filluar nga ky vit, maturantët fitues do të duhet të nënshkruajnë një marrëveshje që e kanë kusht punësimin me detyrim për 5 vite. Studentët e vitit të parë, apo më saktë le të themi kandidatët për student, përpara regjistrimit, ata që shpallen fitues, përpara regjistrimit në universitet, do të nënshkruajnë një marrëveshje me Universitetin e Mjekësisë, me Ministrinë e Arsimit dhe me Ministrinë e Shëndetësisë për t'u angazhuar që do të qëndrojnë 5 vite për punësim pas diplomimit të tyre në Shqipëri. Ndërsa për studentët që janë pjesë e degës së mjekësisë, do të ketë një përshkallëzim të detyrimit të tyre për të punuar në Shqipëri. Ndërkohë që për studentët që janë aktualisht në sistem, nga viti i dytë deri në vitin e gjashtë, përsëri në fillim të këtij viti akademik, do të nënshkruhet një marrëveshje ku angazhohen që do të qëndrojnë. Përkatësisht, studentët nga viti i dytë deri në vitin e katërt, 3 vite, ndërsa studentët e vitit të 5 dhe të 6, 2 vite. Punësim në Shqipëri dhe diploma përsëri tërhiqet pas përmbushjes së këtij detyrimi. Studentët që aktualisht janë në sistem dhe nuk dëshirojnë të punojnë në Shqipëri, do t'u ofrohet dhe mundësia që të paguajnë për vitet e studimit. Pjesë e skemës do të jetë dhe koha e specializimit. Qeveria premton se për ata student që për një vit nuk i garantohet punësim nga shteti, do të kenë të drejtën të tërheqin diplomën e tyre që në përfundim të vitit të parë. Më shumë të rinj do të kenë mundësi që të arsimojnë në degën e mjekësisë për vitin 2023-2024. Ndryshe nga vitet e mëparshme, këtë vit janë 500 maturantë që do t'i bashkohen studimeve për mjekësi. Kuotat u bën publike nga Ministria e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu. Detyra jon është të garantojmë kujdes shëndetësor për qytetarët shqiptar me personel të kualifikuar. Pra përpos krijimit dhe përpos rritjes së kuotave për sa i përket studentëve të mjekësisë dhe ne në vitin 2024 së bashku me Ministrinë e Arsimit, Universitetin e Mjekësisë, Fakultetin e Mjekësisë do të rrisim numrin e kuotave të pranimeve në mjekësi, duke çuar në 500 kuota pranimi. Ministria e Shëndetësisë mbrojti dhe projektin më të fundit për kushtozimin e dhënjes së diplomës për studentët e mjekësisë. Pra, të gjitha studentët të cilët do të lidhin marrëveshje siç parashikohet në këtë akt ligjor, të mundet që të kenë punësim prioritar në strukturat dhe institucionet shëndetësore, gjithashtu të kenë dhe të përfitojnë pas punësimit të tyre sigurisht nga politikat e strehimit social, një sigurisht më pas pa i penguar të drejtën e tyre për të specializuar në këto vite të qëndruarit të tyre dhe të ushtruarit të profesionit të tyre. Projekti është momentalisht i vlefshëm vetëm për institucionet publike, por që është i hapur për të parë edhe me fakultetet jo publike. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.